Sherben Valiev dhe Islam Dudajev, dy mundësit që morën medalje bronzi në Olimpiadë duke përfaqësuar Shqipërinë, janë nderuar këtë të mërkurë në një ceremoni në selin e qeverisë. Vetë kryeministri Rama i vlersoi ata me medaljen e mirënjohjes për arritjen, duke sjellë për herë të parë medalje olimpike në Shqipëri dhe duke i kthyer lojrat e Parisit në një ngjarje historike për vendin. Tashi unë nuk po ta var dy qafë këtë se është më e rëndë kjo se kjo, po dhe kjo e ka një vlerë. Kreu i qeverisë premtoi se mbështetja ndaj sportit, projekteve zhvilluese dhe sportistëve medalistë në arenën ndërkombëtare do të jetë në rritje. Do na duhet të rrisim shumën, se nuk mund t'ju themi lejeni këtë neshje, se nuk mund t'ju japim dot shpërblimin, por përkundrazi, sepse qëllimi ynë është që vit pas viti ta bëjmë këtë rritje ekonomike një rritje gjithmonë më të prekshme për të gjithë. Dhe pa tjetër që nga kjo rritje ekonomike, nga kjo rritje të ardhurash, sportistët që landerojnë botërisht, janë ata që meritojnë, jo vetëm duhet rëkitjet, po meritojnë edhe këtë mbështetje financiare. Me rastin e fitimit të medaleve të bronzit, shpërblim financiar u dha sportistëve nga Ministria e Sportit Ogerta Manastirliu, e cila nuk harroi pa përmendur edhe trajnerët e tyre. Të fiton shpërblimin financiar e gjithashtu Ermal Kureziun, trajnerin. Ndërsa një shpërblim të veçan, në fakt premtim të hershëm për mundësit, edhe a kryetari bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj, edhe në cilësine përfajsuesi të klubit sportiv Tirana, ku bëm pjesë Valiev dhe Dudajev. A ju dorëzoj qelsat e apartamenteve për se cilin medalist. Po, jam vërteti lumëtur që pasim informove që qunat kanë vendosur që të bënë edhe rezident zyrtar dhe fizik në Republikën e Shqipërisë dhe më saksisht në qytetin e Tiranës. Kryqëzhe si drejtuesi bashkisë dhe klubit sportiv Tirana, kjo është një medalje ndoshta jo që vlefshme sa të tjerat, por është një mënyrë se si t'ju sjelli një ogurt të mirë, të martoni, të shumoni edhe të prodhoni më shumë kampionë të tjerë. Ambicjet tashmë shtohen për Olimpiadën e ardhshme. Kryeministri Rama premtoi se qeveria do të mbështesë projektin e Komitetit Olimpik për rritjen e mundësive të sportistëve shqiptar për të siguruar medalje olimpike.